Vendgrumbullimi i mbetjeve në Vlorë dëshmon papërgjegjshmërinë e pushtetit vendor, si pasojë e keq menaxhimit nga ana e bashkisë, e cila është e zhytur në mungesë transparence, mos llogaridhënie dhe paaftësi. Ky vendepozitim nuk plotson asnjë kusht të menaxhimit normal të mbetjeve urbane, duke u shndruar në një vatër të ndotjes mjedisore. Akoma më shumë, afër këtij vendepozitimi janë 500 familje, të cilat preken në mënyrë direkte nga kjo masakër mjedisore. Vlora nuk e meriton një menaxhim të tillë. Jo pak herë, propaganda e pushtetit qendror dhe vendor shpalosin delirin e tyre të investimeve në Vlorë, të atyre investimeve fasad, të cilat janë të përqendruara në një perimetër të ngushtë brenda qytetit. E vërteta është krejt tjetër. E vërteta se si menaxhohet dhe se si është gjendja e një qyteti ndodhet mbas shpinësime. Sa herë që në këtë vendgrumbullim kalon kapaciteti mbajtës, çuditërisht aty lindin vatra zjarri, që zgjasin për ditë të tëra. Kujtojmë shtollungat e Tymit dhe zjarrin që vazhdoi për 4 ditë radhazi në këtë vendgrumbullim gjatë sezonit veror të vitit të shkuar. Dhe kjo është përsëritur dhe ripërsëritur her pas here. Çfarë masash janë marrë? Thjesht asgjë, vetëm një kryetar i paaft bashkie, i cili del në televizor dhe jep deklarata fallse për menaxhim dhe mos përsëritje të situatave të tilla. Njësoj si në Vlorë dhe në njësinë administrative Orikum, gjendemi përballë të njëjtit fenomen. Përgjatë aksit Orikum-Dukat, aks me flukse të mëdha turistike gjatë sezonit veror, përballemi me një gangren tjetër mjedisore, ku janë vendepozituar mbetje pas një kriter urban. Edhe ky vendepozitim duhet të menaxhohet nga Bashkia Vlorë, por keq menaxhimi i këtij institucioni është kthyer në kapilar. Bashkinë Vlorë e kanë segmentuar vetëm në një vijë prej 3 kilometrash. Pjesa tjetër territoriale e saj është lënë në mëshirë të fatit. Zgjidhja e këtyre dy problemeve është landfilli mbas shpinës time, i cili ka nisur të ndërtohet qysh në vitin 2020, por edhe sot e kësaj dite ai është jo funksional. Edhe pse mbi të janë investuar 10 milion euro, ky landfill vazhdon të jetë peng i paaftësisë së Bashkisë Vlorë. Kryetari i Bashkisë Vlorë, Dredha i Ri, ka gënjyer dhe rigënjyer se ky landfill do hapej në 2023-shin, në dhjetor të 2025-s dhe akoma më tej në prill të 2025-s. Por çfarë kemi dhe mbas këtyre deklaratave? Pranvera erdhi dhe landfilli vazhdon të jetë jo funksional, jo eficient, jo efikas.